Tri viktima të reja me koronavirus quajnë 614 numrin e vdekjeve nga ky virus në vendin tonë. U infektuan edhe 63 persona dhe 126 të tjerë u shëruan. Ndërkohë, qytetarët po kryejnë teste serologjike. Tash rreth 2 muaj në komunën e Prishtinës ka pasur një interesim të madh të qytetarëve për testime serologjike. Deri më tani në këtë komunë janë kryer mira testime të tilla. Deri tani kemi kryer rreth 9300 testime, domethënë rreth 4600 e diçka qytetarë janë testuar me teste serologjike deri më tani. Praktikisht fillimisht një fluks shumë i madh kërkesa të mëdha për testime serologjike. Tani ka një rënje, kemi vendosur listën në zero, domethënë praktikisht ka listë pritjes, përveç ata që shkojnë sot, për shembull listohen për ditën e nesërme, eventualisht ndoshta e premtja për shembull për të hënën. Domethënë janë 2 ditë pritje, ndoshta gjatë ditëve të javës nuk ka listë pritjes, vetëm që nuk mund të kryhet brenda ditës, po kryhet nesër për shkak se duhet përpilohen listat. Testimet serologjike po vazhdojnë të kryhen edhe në komunën e Gjakovës. Komuna Gjakovës që nga java kaluar ka filluar me testet serologjike, të cilat po bëhen në qendrën e kësaj mjekësisë familjare në Gjakovë. Procedura është duke ecur mirë dhe po vazhdojmë me ritëm të kënaqshëm. Për fillim kemi një numër të konsiderueshëm të testeve, si prioritet për fillim janë mesimdhënësit të testohen, pastaj janë personeli shëndetësor, do thotë edhe zyrtarët komunal, që janë çdo ditë në punë dhe kanë kontakte drejta, dhe pastaj numri qytetarëve, të cilët janë të nevojshëm dhe cilët kanë simptoma. Sa i përket rezultateve të testimeve serologjike në komunën e Prishtinës, thonë se janë përgatitje të raporteve. Jemi në përpunim me sipër të rezultateve, ekipa është duke punuar, nuk kemi ende rezultate, presim që dalin momentin që do të jenë nga ekipi ulumtues, praktikisht do të bëjmë publike. Aktualisht në Kosovë janë 1937 raste aktive me koronavirus.